Orikumi ka startuar fazën përgatitore dimërore, që po zhvillohet në Vlorë në fushën e pyllit të sodës. Në drejtimin e trajnerit e Qere Memushi, ekipi që gjendet në kategorinë e parë, po zhvillon përgatitje mjaft intensive me qëllim që të jetë një mini fazë që të garantoj vazhdimësinë e rezultateve pozitive. Trajneri Memushi ka të plot grupin në dispozicion, ndërsa ndeshja e parë për këtë vit kalendarik do të luhet në Elbasan. Trajneri Memushi thekson në intervistë për televizionin 6+1 Vlora se synon afrimet cilësore në të tre repartet, ndërsa është i kënaqur nga grupi që ka aktualisht në dispozicion. Po e zënë shumë mirë, kishim planifikuar që parë si mbaron dhe faza para vitë të ri, jemi përgatitur për të bërë një mini fazë, pra për ditët që kemi në dispozicion, kjo të shërbej për rritjen e gjendjes së skuadrës dhe për vazhdimësinë. Duke parë që dhe kampionatin ndeshjen e parë të kësaj faze e nisim datë 25 janar në Elbasan. Grupi është i plot, po mundohemi të afrojmë ato afrime që të bëjmë të kenë diferencë, pra të afrojmë lojtarë cilësor, ku kemi nevojë në tre repartet. Mendoj që të qumat postivit dhe shumë mirë, gjitha kushtet i kemi të shkëllqyera, për këtë falemnderojmë edhe gjithë donatorë dhe presidencën e klubit Oriku. Shpresojmë që të bëjmë më të mirën. Por cila do të jenë konkretisht ndërhyrjet në merkaton e janarit për ekipin e Orikumit? Jemi duke bizetuar, jemi në tentativat e merkatos, presim për ato që thashtë qikë më përpara, për ato reparte që kemi në nevojë, sidomos në pjesë përpara. Pra. Mirë, nuk kondicionin e kanë të mirë, duke që janë serios, që në atë rinjë janë, unë uroj suksese dhe për të rritë të gjithë si skuadrë gëzuare vitën barë për të gjithë. Gjitha skuadra, pas pushimit të pra pushimit dimëror, gjithë skuadrat janë përgatitur për merkaton e tyre dhe për të bërë të gjithë një mini fazë pra për ta përballuar pjesën tjetër të kampionatit në mënyrë më të mirë. Po, ne kemi një plan, pra në dy javët e para do të zhvillojmë pra tre javë bëjmë dy seanca para ditën mbas dite, pra tre herë në javë dhe tre i kemi në një seancë. Pra i bie që të bëjmë 6 seanca në këtë mini fazë, pra në këtë mini fazë prej 10 ditë shpas projektore. Synimet tona janë të ne të jemi sa më lartë, duke parë dhe kontingjentin e skuadrës, cilësinë që ka skuadra. Mendoj që dhe me lojtarët do të hym, do të jemi pra për të krijuar më qetësi vetes tyre dhe klubit, domthonë i kemi të gjitha mundësitë që ne të jemi një skuadër e qetë në kalorin e parë. Ndërkaq edhe kapiteni Orikumit, portieri Argent Halili, shprehet se faza përgatitore po zhvillohet nga ky ekip me ritmet mjaft të larta, ndërsa synohet si objektiv qëndrimi në kategorinë e parë, që tashmë është i kapërcyer, por edhe renditja tek skuadrat më të mira të grupit. Deri tani po shkon shumë mirë. Kemi mbyllur javën e dytë të përgatitjeve. Në grupi pothuajse është i plot. Shpresoj të ketë pak afrime sepse kampionati është akoma i gjatë. Shpresoj ta mbyllim ashtu si e filluam këtë fazë përgatitore. Edhe klubi ka një objektiv që për mua është i arritshëm. Të realizojmë objektivin që është hyrja në katërin e parë të grupit B. Nuk mendoj se kemi një distancë shumë të madhe. Është objektivi i mundshëm dhe kam besim se do arrim. Për momentin shumë e mirë. Vazhdoj të punoj normalisht. Ndihem akoma i ri. Shpresoj të vazhdoj me këtë ritme. Orikumi ka startuar kështu mini fazën përgatitore. Futbollistët janë grumbulluar në Vlorë, ndërsa stërvitjet po i zhvillojnë në fushën ku stërvitet edhe Flamurtari në pyllin e sodës, pasi të dy klubet kanë rënë në konsensus me njëri tjetrin. Ndeshjen e parë ekipi drejtuar nga Memushi do ta luajë në Elbasan, kur starton kampionati në mesin e janarit.